folim për problemet e lagjes, po zakonisht e gjejmë një shkas për me bisedu diçka lidhje me atë lagje, në mënyrë që pastaj të levim edhe sa ma shumë kështu input edhe prej publikën. Sot me mu ka ftu edhe drejtorin e shërbimeve publikën në përna Ardian, edhe drejtorin e inspekcionit që latë sfejse në cilë rëgjarë, dhe inspektorët janë të të në mëndonë pushave të ndryshme, të cilët zakonisht në të tonë, kjo është pak një dy të kemë po një me rrugën në Recep Lut, si sot me Kurdianë, për një arsye specifike, dhe ajo është që së shpejti fillojmë një aksion në Kurdianë, i cili ka të bëjt me identifikimin e pronave të uzupume dhe zgjerimeve të kalimet leve, të cilat janë dhënë nga komuna në mënyrë që po e quim nga të apërën pastrimin e lagjes. Nështë nuk është fjala ma e mirë, po realisht të me thonë që do të aprovojmë me Ulpian se si po shkën si një model dhe pastaj të asbatojmë atë model edhe në lagjet tjera. Qëka kemë bërë është që prej drejtorisë së pronës si kam kërku hartat ortografike të gjitha pronave komunale, cilat në kanë ardhë, pra e të regojnë se cilat në Ulpian që ka qenë një prej lagjeve matë organizume edhe ka qenë për shumë të nga fusha e arkitekturës nga të regojnë edhe më shumë që ka qenë model i shkollave të arkitekturës i lagjeve organizim që ka pasë edhe mjaftu shumë vend për parking edhe që ka funksionu sepse ka pasë edhe qerdën edhe shkolla edhe hapsirat rekreative edhe për përkëtarin e biznesit dhe gjendjen të cilin e kemi sët dhe tash do shofim të nëndon idejë që si mund që kur ta identifikojmë pronën publike të uzurpuar, i marim informatat nga drejtoria shërbimeve publike dhe nga drejtoria urbanizmit mbi lejet e lëshuar, ato informata mbi lejet e lëshuar, a pastaj e bëjmë skenimin e gjendjes në teren me drejtorin e inspekcionit, dhe në bas të asaj, i lëshojmë nga një vendim së parit të gjitha subjekteve edhe juridike, pra edhe lokalive afariste, mi u thonë që kjo pjesë është e te kalimit, kjo është të usurpim i pronës publike, sepse ato pastaj po kanë rol shumë në gjykatë. Në momentin kur nisët një procedurë, kërkohet spaku një vendim i komunës ku i ka tregu të kuj që e ke te i kalu apo ke uzurpu pronën publike. Pas asoj vazhdojnë veprimi dhe tonë në pjesët e tjera të lokalit apo të uzupimeve që kanë ndohë në lagjën Ulpianës edhe të podrumeve të hapsirave të përbashta, në mënyrë që do me thonë ta zvatojmë ligjën dhe shumë se si vazhdojmë kjo, për kjo do të më bërë në bashkëpunim me komunitetin. Ne kemë vepru në dy raste në Ulpian, ajo është lirimi i shkove të një ndërtese që ne ka bërë zhenimin një kafeteri dhe i kam bërë shkove, ta është lirua e pjesë për në përbendimën e inspekcionit dhe të një lokali këtu përbalë shkollës që kam pas ankesa që një vjetë të gjysë të 16 familjeve që jetojnë aty, se nuk e kam pas pëlqimin e këtimin të objektit të banimit në objekt afarist, dhe si rezultat aty ka ndodhë një paknaci dhe ka pas dhe më dhënë gjithë mund konfrontime të banorve me lokalit afariste. Ideja e unë është që të gjejmë një paraspesh apo një bashkëpunim, një bashkëveprim të banimit dhe veprimit afarist. Nuk jemë të interesum me nalas veprimin afarist, por jemë të interesum që të kryot një harmoni në mundësin që është e mundur. Një lokal kërdo me këtë destinimin prej objekt banimit dhe objekt afarist du të me pas përqimin e së kohë për 50% të banorve që lejojnë një gjërë tjil. Në shumicin e raste e kjo nuk ka ndonë, dhe kërë të thëmë në të kaluarën ka pasë edhe shumë raste e falsifikimit të në shkrimere, ku kinëse një lokale ka një spëtëm që ka ndohë në Ulpian, po kemi raste të tjilë shumëta, një lokale im ledhë kinëse në nëshkrimit për një peticion për diqka, e nëshkrujnë, mande ato e dorëzohë, dhe që ku e kom përqimin e banorëve për meqeri, kafeteria po restoran, dhe mande i për leja dhe aty shkaktohën qindra probleme me pun gjatë natës, me problemet të kuzhinave, me problemet të parkimit, me problemet dhe me thonë cilat jënë të shumëta për të objektet banimit. Sot je marrë që ta diskutojmë pa këtë plan, t'i paraprim kësajt, ta diskutojmë me juve, por edhe të mderim sa ma shumë informata për problemet që i kemë. Zakonisht, gjdo ankesë që po na vjenë, unë e procedoj me njëherë të drejtori inspekcionet, dhe aje e procedojnë të inspektorët, po mundohëm që të reagojmë shpejt, por duhet të kuptoni që i kemi 55 punëtorë në inspekcion që janë
të gjitha fushat, edhe inspekcionit dëmtimtaris, edhe i trafikut, i komunikacionit, edhe inspektor të sanitaris, edhe inspektor të tregut, që mi ju tregu drejtën për një qytetë si Prishtina, absolutisht nuk mjaftoj. Nuk jem mjaft, por, po mendojmë se kjo mënyrë e shkuarjes lagje-mlagje, e përfundon kështu një skanim të gjendjes në lagje, dhe pastaj i kemi saktësisht identifiku me kush përpunon me leje, kush është pali. Ka dhe leje cilat jenë, dyshim ta me konë të mas buti, s'po di që është me konë ndryshe se... Jo, s'po di, du me konë, nuk e dija që është ka ndohë me nejë falsifikima, qka vish nuk vëdoas me fajsu qeverisë në paraprake, nuk e di, po thjeshtë kër e sheni, diska thush që është kom leje, që është mund është me pas një leje, nuk e di, po edhe ato raste jemi të interesum me i ketu. Në Olpion, zakonisht kemë pas gjithmonë diskutime shumë pirat, sinqerta, me qytetarë për me diskutu për këto çështje. Po e them edhe njëherë, nuk jemi të interesum një anarë kërkujt asë biznise, asë veprimtarinë ekonomike, po kjo të bëhet në harmoni me anorët e lagjës. Tu i marë parasysh që jemi në në gjendje ku jemi, ka arë koha me shpëtu që ka mundemi me shpëtu, por edhe të arim një regull dhe rend që implementimi lizit jetë horizontal. Jo me fundi kush mu manale ati si anale, po të adim saksisht të si funksionon dhe si do të duhet me funksionon ligje. Andrejt, atë janë në shumë me të gjithë edhe i kësoj lagje. Parë edhe i kësoj lagje, dhe e rritë që tu, edhe ku pa që shumë shkurë të gradimi i lagjes, si me thonë, dhe të pas viti, ku përshpesojmë bashkarisht në juve, ju dalë krije dhe praktikisht me e fillu. Nuk është rasisht që i fillu me e, nuk është që jemi aty, po kemi fillu qytetarë dhe kryetari, tu bazu në ato që i Urbjorn ka qenë model, i arkitekturës moderne, e ta është në arte të një situatë që nuk të rëndurës e sërje, po fillojmë me që kemi ankesa, po komente, apo kritika. Edhe duke përmena këtë fadin përmena, si kryesus komun i punës, të vedon, madhe, sekretari pasive dhe pale në komunën e Prishtinës, po tash e dutje do t'iftojmë edhe policinë për fatësusit e policisë në gjithë takim, për shkak se nevojitet një bashkëpunim i ngushtë mes komunës dhe policisë, dhe na i kemi tri stacione, nën stacione policore në regionin e Prishtinës, qendrën, Gardanin, apo Lakrishtja, jugu që po i duni jo, që përshin edhe këtë pjesë, dhe e kemi në kodrën e trimave që është Veriva. Qendra Veriva jugu dhe i kemi polisë të dhe të Laqës, po është mirë që gjitha kjo bëhet edhe në bashkëpunim me policinë, sepse ka njëherë këta në thire neve për me intervenu dikon një një mu, e shumë shpesh na i thire policinë për me në një mu në të intervenu. I kena rëndisë, që i kena shqit në letër disa kërkesa, po gjithëherë nuk do të kemë parasysh sepse këto kërkesa nuk jenë për një mujë ose një vërë për një mandat. Kanë edhe i kosta financiare, ato që kanë i kosta financiare të jetë që shkojnë në shkojnë i kvalifikë bugjetore, e këto tjera që ka mundet një mërë vëllu. E kemi skori lirimin e bashkësis lokale, që të dy bashkësis lokale jënë të uzotuar. Edhe s'kem zyre, s'kem, do tonë, nuk kem kushte për punë. Kemi regullimin dhe mobilimi zyres, furnizimi lagjes me ujtë e pishët e sidomos soliterat në ndërtesat DNA. I kemi tre soliterat të gjendë edhe dy onësh, a i është test, në më tonë është shetë në i thëmë sheshi i sabonetimi. Renovimi fushave të sportit dhe tribinat, dhe kemë ato një ndërtuve, po përshkatrovën, her pas her duhet të vindohet. Rekullimi i fontones të tre rrgaqejt, sheshi gjithashtu i sabonetimi. Këthimi i lamarine së rrgaqejve fasada e jashtme, ato tre soliterat që ju kanë ratu, farë lamarina, që jënë rëzike dhe për qytetore, e lemo dhe për sintetizm. Renovimi i kulmit të soliterit 5+8 viz ne. Regullimi tregut futja e shqipse brenda hapsires e tregut. Regullimi hapsires e rëzqandrës e fmive gëzimin. Një qërë dhe që është atje? Për rrëtë është mërë në posë, sa më përdojnë, si kjo gullohet atë kanalizimit tjera. Ajo mundet të rëzqë në shpejtë dhe është e dëmës dëshme. Ndryqimi publik i lotës, shtimi i trupave ndryqus. Njën disa trupa, njën të rrymë,
edhe të kthehem ata. Pendimi i ndërtimeve anekseve shtojcave të ndërtuara gotit në çdo banesë, është një çift anekse të ndërtuar. Ndërtimi i një WC-je publike ose tualeti në lagje mundësisht ofertë pranimore, sepse është edhe rëndë më e madhe dhe jo aty shfrytëzohet ai hapësira për shëtitore dhe ata do pensionera të luaj në zonë. Në përgjithë, do të thonë faktikisht të mirë të në shëndru në diçka tjetër e jo për çka jo. Ndërtimi një kroni publik në lagje është një të urë, po ajo të në bëhet, sepse është në duhet dhe rronë është ndërtuar. Regullimi i parqeve të fëmijëve dhe fushave sportive, ndjellja e drojnëve në për lagje gjithë kur ku ka mundësi. Ku ka një farhapsire që në shëndzojë shumë, në mbjellë një drojnë mundet në drojnë shumë shumë është e mundshme me të potëm. Riparimi dhe mbirbojt me mbojtja shëndësatë, pengimi trajtimit të qenëve e ndacakë, pengimi ndërtimit të rrëth tregut të qenëve, të poshtë të një tokë në oma një të përshështë, dhe duhet për gjithë vikend, ose në gjithë fushatë që e dhëmër, ose gjithë shtu ndërtuar të nga aty, ka të qka dhe të ashe e mbirbojt bëllë. Lirimi hapsirave publike nga gjithë uzurpus dhe bizneset, shenzimi horizontal dhe vertikal, ju ndërshaja që së paracisim të ashkur gjë, të ashtu të me qitë edhe në për asfalt me bo shalje. Lirimi trotoreve dhe vizja lirë dhe qytetarëve, një kësë trotore, para në dërgjën sa me ne për të një dërgjëra, s'kem që shme njëzë, o pesh, gra, o set lirë dhe vjetë. Trajtimi ndërtimeve dhe mbi ndërtimeve paleje dhe uzurpimi i hapsirave publike, ka shpo dhe hapsira uzurpime mrenda dhe tesis, po hapsira që në publike që duhet të lirove dhe datur. Deratizimi dhe dezinfektimi. Me krejtë që të ndryshën i sekte, një cikojat e tjera. Sanimi gropave në asfalt dhe trotuar, këtimi i kushtimi me këtë për këtim për gjendit papashme. Ndërtojnë ndërtusit të ndryshme, në të nderin, i bënë në kërti të rejqit e bënë aty, i edhe si këthen ato gjendje që kërë. Shumë që tash i keni një projekt që është para shumë në hyrjeve në mund është me hypër se i ka njën që ashtu. Bile si ka në prafshu, ose se mundu pak me modifiku të ere sa të jollë bushte për asfaltim ose këmi në gjendje për bashkë. Mirëmbojtja rejtjet e kanalizimit, të jem të loshë shumë në zëme kanalizimit, edhe pse tubacioni është i vjetër, po me gjithë atë ka me në mbyllë shoftat e kanalizimit edhe tash ndërtusit të dëshme se pan pikëqyrje. Regullimi i statusit të dy pumpave të karburantit, që i kemë dy pumpa këtu, në këllim statusin e tyre, emërtimi rrugëve ndërtesave, kjo do të ipet edhe komisionit për kacë për emërimin e tyre, se ka halon emërime me gjuhën së bëkrake, kodizimi me ngrohje, që kemi të loshe të mëllon ato në stacionet e pumpave, status i garajave të qedhe atë një veksimi yllë. Bashkë prasë përshkën të simfonia është një hyrja aty, dhe ju të një 4-5 garaja nuk një të kjene në tërpër. Dhe një aleje për shëndrimin e banesave në lokale dhe këtu ka të loshe. Për shemulloj e qëta kretari, aty duhet shumë të këshyre, të jo të i për të leja prej zyres, për vinë aty në rëndë të konstatohet. Ndalimi i ekspozimit të mundrave të trektorve para dyqaneve, vendosja kamerave të sigurisë për lagje, kjo ka qenë një projekt, da kemi në shumë kemi qenë në këshillim dhe kemi të akërduje, nuk e ti edhe sëtë, nuk e ti pse ajo së është përgjë e punë. Unë si përgjë për asistë të përgjë, nuk e ti pse. Edhe e kemi një kërkjes që për gjithë të më tender, ose gjithë të punë që bëhën në lagje, tonë, të jetë një antar i këti komunitetit të jetë në bikëshyrje të implementimit projektit. Ajë nuk një për mas pare, asë për gjë, po të shofun, se që shpejtu. Në në di që atjet e ju anë pohëni se s'keni në bikëshyrje një njerës, mirë për ata i këshyrët në bikëshyrën ka 2-3 projekte, dhe të nga vide, dhe në shkruin për kaf, ka vide vide, ose që, e kërë dim njeve që ajë anë punë për njeve dhe për në alen të atë, të të qëshu që unë kërkesa tona ose ankesën tonë dhe në vendë të duhet. Kemë njerës struktura vëndryshme bashkësht prej projekteve të cilët jenë shumë profesionale dhe gjimë të një atë punë. Qëfë se nuk po vënesa dhe jenë të usiguru personale që s'ka me pas vënesa. Projekti i kogenerimit me Kosovën dhe me Kepun fillon në sezonën e arshme dimëron. Kej djenë që në vitin 2014-2015 nga kalohen prej mazutit në ndrovje me avën me një stacion prej, momentarisht e kena 120 MW, kalohen 140 MW
mazutin e heke prej përdorimit krejt, dhe në atë projekt është i parafon edhe ritarimi i pompave të 60,000 banorve që i kemi kyqyr në rjetin e ngrojes, e planifikojmë që gjatë 2 viteve tashme i kyqyr 20,000 njerëz tjerë. Por ata që jenë të kyqyr në rjetin e ngrojes, nuk do të duhet kishin më probleme me ngrohje, dhe me thonë se tash pahuni fature edhe s'ka nëzemi, atër ka me pas nëzemi, po edhe faturën kostoja reduktohet e nëzemjes regulatorje e caktën qmimin e ngrohjes, po prej sezonit të arshën pritët që kjo dhe me thonë projekti i koqenerimit, i cilë është u bo me KFV-n dhe me bashkë me Komisionin Evropian edhe me Luxemburgun. Po mundo me procedu sa ma shpejt pjesën e gypave që duhet me bërë komuna që e ka në përgjithsi, por momentalisht nuk ka asë të vërni. Momentalisht sa po flasë, në me dojnë që shka ka shku me ku. Dje kam kërku, në fakt, edhe së dhe javën e kalume, kam kërku që ta di statusin e dy pombave të karburantit në Lashën Ulpiana. Ju e dini që dy prej tyne po flasën për Katina Petrolin, që është në që të pivjen, nga ta jo, është pej viri vaktit. Ma të lukës, a e pëse ina me tronë të konë sva të statusit. Një është që është që 34 vjetë. A, këtu është të ulogja. Edhe një është që është prej 2000-ës, e cila, edhe ajo, po duket se e ka një farleje cila duhet të diskutohet, sepse unë menej që duhet me njësë këtë diskutohet në Ministrinë e Mjedisit, që a lejohet me pas pikat karburantit në një lagje aqë të pobunuar edhe aqë të banuar. Një problema i vogël për shqipë se jemi të e marrë vërë statusin ligjor, që ta kuptojmë një herën se ku gjindemi me datë. Sa i përket e mërtimit trumbëve, ju ka qëjë zyrtarisht në ka ardhë vishë një kërkesë që ka ardhë qeverisjes kalume, që ka pas të bëjmë me parkun, një park të të vogël, mi janë gjitha me nëllit pëdrimja. Ka ardhë një propozim një peticion, në momentin që kryohet edhe komisioni tash për kuvendit për me emërtim të rrugëve, do të ishte mirë që mi marë propozimet në qëfë se kena me bëhet të rëshime. Kjo fër të ndervi këshyre një përpasus të alës, kur farë problemi nuk ka këtu, menej që vilë është mirë, me pas një kanë që është pilaqe, po e diskutojnë në aspektin ligjorë se a që është bërë. Ma mirë, pjavja fjale, pra të punojmë që të farë lirime në hapsira republike, po. Imi mundu me zgjedhë me kretarin e përbashëm, në kitë punë e ka një mu shumë, kretarin bashkëtit e kalli, është mundu, sa ka mujtë. Na e kemë disa probleme, në një pëjtjune për edhe kësaj pagesën e rrymës e liftit. Une, kur vjen muj i pagesës liftit, jena keku e qkyq, liftit. Dami më ledhë paret nuk bohën, është, adi që shkatoj është të merë. Dikush jepë, dikush jepë, dikush ankohët, dikush të cepi jepë. Na jemë volontira që dhëtë ka njëre kryetari bashkisë, na asë marëm kur gjo, asë na jemë kurban t'yne. Ngajmë për ta, i thirëm për ujë, për që do problem, duhet na, une si kryetarën duhet mu angazhuhe për atë solitera. Nuk dhije dhe e rrëma qëfar, ajo e kësha hek prej asaj e fjati sistemi. Njam qitë banove, ka një euro, nëse bëhet, vjetë pagisa, 56 euro, 20 euro, me përkestu me 54 i bjene dhe se cilë e pakun fakturën e vete. Edhe nuk vjen mu qëkysh njifti, kohë e paku, ka 3 herë në mujtë e qëkysh i njifti, pëse na nuk mujna me mbjetë paret, për me shku me paku njifti. Ta shë kena në listri, është njështë për menaqimin e hapsirat për bashkë. A i legjë ju detyran juve, si këshillë bashkjat, me fut kejtë banezën në kontrat me njën i tjetën, për pagesat e përbashtë. Kjo ja mundësën pasaj edhe komunës po dhe juve, pa di gjyqësore për mos pagim. Kjo është mënyra që është ka më konë, për dhe duhet me punu shumë me këshillat e hymjeve, sepse ju qenë keni paka shumë më të organizumë se disa tje. Pra, në të armën, liftat nuk kanë mu, edhe ta shenë të e bo. Jem të riparu lifta, jem të nërmojt lifta, por kjo do të regulohet me këtë liqë, sepse në nëjë që është mënyra ma e mirë, që është marë për shteteve tjera, po halë nuk e kemi mënumë praktik të zbatimin e këti liqë, ku përkohet që për qëto pagesat që da të përbashta, nuk boni për të ndimi. Bile ka dhe mundësi tjera që e kanë bëtë disa pagesat, që i kanë liru një hapsirë përbashtë për reklamim,
të hymjes dhe pastaj ato para i kanë përdor dhe i përdorin për menaxhim të hapësirës së përfaqësimit. Bile në lojë më pionaj, kemi e mire të Dardani, një kompania sigurimeve Dardania, të tregu që është me një herë, ku shkon prej Iskrës, në përkoha Iskra, të shku kra AOK-ja ne, ka shenë një reklamë të madhe Dardania. Ato e kanë bo hymja kërkesën, edhe jënë marrë vesh me kompani, aja i paguhet hymjes, ata e përdovin për menazhimin e hapsirës së përbashkë. Kanë bo hymjen me kartela, kanë pastru mrena, e kanë regullu liftën dhe pejtyra e mujore i paguhin qëta shërbimet cilat i kanë bërë. Më në duhet me këshyrë kësi opcione ku organizohet hymja dhe ligji veç që jave në cën për me bërto, sepse për dryshë e kini me me qdo mujtu. Ne si banor, kem shumë probleme me skomje mjerim, e probleme tjera, por në kanë shtu edhe disa tjerë. Ndërtojnë uzurpimet. Soliterin tonë, apo ndërtesën tonë që unë ndërtu para 50 vjetë. Kanë hapë lokale të cilat i kanë prish edhe ato të medet ku ndërte, banesa me koridore ka fillu të plasët të qafë. Muret në bajqë. Po, muret në bajqë i kanë jekë. Përveç asaj, banes asë në ligje Afrikanët, zotri Kërdoj, nuk hapët furra e bukës, të në hapë, është hapë. Këm qenë edhe inspekcion disa herë. Kena probleme para ndërtesës, para hymjes jenë ventilatorët të cilat të kundërmojnë erënat të ndryshme, të ndyrnat, të cilat jenë penges për gjithë banorët e asoj ndërtesë. Përveç asoj, rryma 33 kW e kishte hymin apo dalin, kur kanë qenë që tash më në nërruhort, vetëm furra pas si fabrikë. 900 euro, rrëku. Ashtë rrezik më kallë të ndërtesave, shpati që ka qenë dimni i butë. Dimni i butë ka qenë e s'ka pas në ngarkesat më latë rrëjnës. Se ata janë me tela të lëminit prej trafos e deri të bord e rrimës. Instalimi i dytë. Instalimi u shumë i dotë. Prandej, mërë mirë nga diskutimi juaj që të të mirë me këto gjona, na jem ka vujnë me gjitha. Përveç problemet të cilat këj popër gjithmonë me skamje mjerim, e gjitha, plus edhe këto probleme që ve kemë nësër. E fura, o gjokë në të përpazë manaj se... Asë gjatë, asë përveç. Përveç asoj, përveç asoj. Përveç asoj... Qetë me ventilator, ja. Përveç asoj, do të rikërëtor, aj, furazhia, po thotë që... Jo, nuk një për komunë. Që nuk një? Pasha jeti për një leqa për shka jeti. Ndërsoj prënari, po thëtë që ku i ki organet komunalës. A i përazia me qira është atë? Përveç asoj, zotri kryetar, me mujnë në ndorë, me mujnë në ndorë si pas informomit të inspekcionit, ka marrë vendim në mbyllaja. Me dëdhe torë ju ka dërgu, e ka nënshru edhaj për me mbyllë. Furën nuk janë i. Qose nuk është e vërtet, unë e jam përgjësi i parat gjithë dhe me dhe unë. Pra ndej, kisha kërku nga organet kompetente që të gjona mos në lëmë, mos më arë dheri të konflikti se ka marë dhe të tej, nështë edhe gjak dheri. Ajo ka pos vendim për mbyllje, ajo vendim për mbyllje ju ka revoku. Me njerë, mas një njohë, a? Kështë që është të ditëshë, që mirën vendimi që s'mënët më revoku për dhe. Shakë sa aty, jënë bëndërdeje, jënë njështë të ambjentë, jënë të komunë.